është femër. Kjo është femër, kjo është femër. Malushja, Troma, Foka dhe Luana. Luana janë këtu është 5 mujsha, cilët janë prej Tërmetit dhe prej Herkulit. Kjo këlyshi i Herkulit. Këlyshi i Herkulit vetëm 5 mujsh. Baruti. Kjo është Troma, kjo është cika e Simbës me Tërmetin, me këlyshin e Arusës Armend Kokollarit. Kjo është po morën e po. Luana, është cika Lys, po, domethonë është me Luanin, është cika Luanit, të Arusës Armend Kokollarit, edhe ajo. Dhe krejt janë gjaku i Arusës, gjaku i El Tigrit, gjaku i Shafave ma s'shumti, gjaku i Likit. Që? Pra, natyra e këtyne është vetëm që e bën këtë qen të mrekullueshëm. Natyra e fortë, gjaku i egër, cilët e bëjnë veçantimet që një qen i mrekullueshëm dhe perfekt.